E disa njerëz ndryshojnë. Do vrasin gjerisht apo lutem? E disa njerëz ta them me përgjegjësi. E disa njerëz ndryshojnë në administratë në Gjermani kur ndron qeveria? Sa? A? Sa? E disa. Po sa, nuk e di. Më pak se 100 veta. Më pak se 100 veta. E disa ndryshojnë kurse në Angli e di sakt. E disa ndryshojnë në Britaninë e Madhe kur ikën konservatorët dhe vinë laburistët, ma ka thënë Tony Blair, 44 persona. Ikin dhe 24 tjerë vin. Administrata është makina. Nuk mund vish dhe të thua që tani unë dua Serbatorin, tjetëri thotë unë dua Dysedilje. Po sa ministri ka kjo partia tjetër? Po nuk është Angela Merkel. Po dalë më tani një sekond. Ndarje e ministrive, më përgjish pak. Në ndarje e ministrive në një koalicion është programore. Nuk është ndarje copash. Pra, unë dua të kem kaj drejtori. Unë dua të kem. Kush i ka ato pra? Partit më. Po gjithë jetën kështu, ore të, se kam treguar të histori, nuk e di e ke dëgjuar. Po kam të kam dëgjuar me vëmendje. Është jo këtë, ke dëgjuar këtë, shkoi në spitalin e Vlorës, që të kuptohet që kjo s'është çështje sot. O, kjo është Gjermani, sistem. Gjermani, po them Gjermani. Në Gjermani, është makineria më. Po tani më një sekond, janë njerëz të gjithë njerëz të partisë Merkel tani administrat? Jo, më. Apo kanë nga partitë të tjera? Cilat partisë? Nga partia tjetër që është. Ata janë aty. Çfarë janë? Ata janë prej vitesh aty dhe punojnë për gjithë qeveritë. Administrata nuk lëviz atje se erdhi tjetri. Ku ka aty erdhi tjetri ti i administrata? Sekretari i përgjithshëm i kryeministrit i kancelarisë. Po. Është ohu, kush e di sa ka kaluar ai? Ai di më zotri që kur Adenaueri erdhi hyri në kancelari mbas Hitlerit nuk e lhoqi sekretarin e përgjithshëm të kancelarisë. Kam kam dëgjuar, kam pasur. Po çfarë të them më shumë? Sekretari i përgjithshëm i Hitlerit. Po më thua atë pse je një njerëz e metës tani? Ja. Pa tani një sekond. Tash ti. Tani ja janë administrata. Do të dëgjosh konceptin se po dëgjoj njerëzit, mos se kjo është serioze. Atë çfarë po çfarë them unë? Unë them këtë.